Moti i keq me erë dhe dalg që shkojnë deri në 8 ballë në det të hapur dhe 6 ballë në gjih ka pezulluar lundrimin në portin detar të Vlorës. Ky traget ishte nisur nga Brindisi në orën 16 të ditës së shtunë me 150 pasagjerë në bord, por si pasojë moti të rënduar nuk ka mundur të ankorohet në kalatën e portit. Në panik, udhëtarët janë detyruar të qëndrojnë për afro 8 orë në det të hapur. Pas shumë tentativash, trageti ka mundur të ankorohet vetëm mëngjesin e të dielës, rreth orës 5:30 minuta. Lundrimi është pezulluar për të gjitha mjetet e tjera të cilat nuk duhet të dalin në det, deri në përmirësimin e situatës. Në Lazarat Gjirokastrës, proi i fshatit ka sjellë me vete inerte të shumta që kanë izoluar një prej lagjeve. Mjetet e bashkisë janë duke punuar për pastrimin e rrugës nga mbetjet.